Këtë vit, administratura apolistike e Shqipërisë së Jugut ka vendosur të zhvilloj asamblen e përgjithshme për herë të parë në qytetin e Korçës. Pjesa aktivitetit ka qenë edhe takimi ndërfetar i zhvilluar në kuadër të promovimit të paqes në botë, sidomos në këtë periudhë të vështirë që po kalon bota, duke marrë këtu parasysh luftën në Ukrainë. Të pranishëm kanë qenë përfaqësues të komuniteteve fetare në Korçë, ndërsa është zhvilluar edhe mesha solemne e mbylljes së asamblesë, e cila përkujton ditën e ardhjes së Shën Nën Terezës në vendin tonë në vitin 1993. Në këto tre ditë kemi bërë sigurisht një takim në mesnesh, kur kemi pasur mundësi të bisedojmë së bashku, të flasim e të programojmë aktiviteti baritore për vitit që vjen. Ne si besime të ndryshme jemi e do të jemi gjithmonë të angazhuar për të bashkëpunuar, për të ndërmjetësuar për paqen në mënyrë të veçantë në këtë kohë të vështirë që jemi duke përjetuar në Europa. E tani, sot është dita e fundit, e tani do të kremtoj meshën e shenjtë, me meshën e shenjtë dëshirojmë të përfundojmë këtë moment bashkimi. Me meshën e shenjtë përfundoi edhe momenti i bashkimit të gjithë asamblesë në qytetin e Korçës.